Territorin shqiptar për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje shiu, të cilat parashikohet të jenë me intensitet të lartë në disa zona. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 10 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 28 gradë Celsius. Era do të fryme një shpejtësi mesatare 1 deri në 10 metër për sekond në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 18 deri në 26 gradë Celsius, Kukës 12 deri në 21 gradë Celsius, Peshkopi 15 deri 24 gradë Celsius, Tiranë 19 deri 27 gradë Celsius, Durrës 20 deri 25 gradë Celsius, Kavaj 20 deri 25 gradë Celsius, Elbasan 20 deri 28 gradë Celsius, Berra 18 deri 28 gradë Celsius, Korçë 10 deri 23 gradë Celsius, Vlorë 22 deri 26 gradë Celsius, Gjirokastër 15 deri 26 gradë Celsius, Sarandë 18 deri 23 gradë Celsius.